Prefekti i Qarku të Durrësit ka mbledhur sot në një takim shtabin e emergjencave civile për të hartuar planin e masave për përballimin e situatës për shkak të rritjes së temperaturave. Në këtë mbledhje ishin të pranishëm të gjithë kryetarët e njësive administrative të Qarku të Durrësit, si edhe përgjegjës të drejtorive të ndryshme në nivel rajonal. Përgjatë këtij takimi, u diskutua mbi mënyrat se si do të koordinohet puna në nivel qarku për të parandaluar sa më shumë të jetë mundur për hapjen e zjarreve të cilët gjatë sinës së verës janë të shumtë në numër. Marrja e masave paraprake nga bashkitë, njësitë administrative, strukturat e shërbimit të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit, për planifikimin, për gatitjen e elementeve të gatishmërisë, për organizimin, parandalimin e zjarreve si edhe shuarjen e tyre. Këto kanë qenë kërkesat dhe qëllimet kryesore të kësaj mbledhje, të drejtuar të pranishmëve nga ana e prefektit të Qarkut të Durrësit, Roland Nasto. Ndër të tjera, Nasto u ndal edhe tek zonat më të prekura nga zjarri gjatë vitit të shkuar, nga ku u kërkua për forcimi masave pikërisht për këto zona, për të mos u përsëritur e njëjta situatë. Ai kërkoi nga përgjegjësit e sektorëve të ndryshëm të kenë bashkëpunim mes njëri tjetrit në mënyrë që situata të menaxhohet më së miri. Gjatë saj periudhe, çfarë do të kemi parasysh? Rishikimin e planeve gatishmërisë edhe një. Pra, sa forca kemi në emisionin administrativ, sa kontrole, të inspektoriat i zyrë, të MNZ-ja, si është gjendja e gatishmërisë së mjeteve, në njësin administrative, të punëtorve, të specialistëve, në qovë se neve do të nga bje lërgjot një lojzjarë i vogërë, qëfar masër duhet marim, si duhet veprojim, pra të gjitha to, ne duhet i kemi të rabikura me përgjësit plot, për t'i parë dhe njërë. Ajo çfarë u konsiderua edhe si shumë e rëndësishme në këtë takim, ishin edhe masat ligjore me të cilat do të përballen qytetarët të cilët shkaktojnë zjarrvënie të qëllimshme. Ashpërsimi i masave do të shihet si e vetmja mënyrë për të mbajtur larg të gjithë ata të cilët në papërgjegjshmëri totale shkatrojnë mjedisin duke djegur 10 hektar pyje.